Das geht ihm da nicht durch. Der Trinkung hat, die Vektoren A war das nie 0, 0, B war 0, minus 9, C war 0, 9, formuje një bazë në R3. Atëre, për të treguar këta, dhe projmë një këtë mënyrë. Nërtojmë fillimisht matricën A, elementët e së cilës, ose shtyllat e së cilës janë koordinatat për kalcet vektorëve A dhe C. Atëre, shtyllat e parë do formuojnë me koordinatat e vektorit A. Pra, 1, 0, 0. Shtyllat e dytë me koordinatat e vektorit B, 0, minus 1, 1. Shtyllat ose reshta. C, 0, 1, 1. Atëherë, që vektorët të formojnë një bazë në R3, duhet që ata të jenë linearisht pavarur. Dhe që të jenë linearisht pavarur, duhet që përcaktori i formuar në këtë mënyrë, ose përcaktori i matricës të formuar në këtë mënyrë, duhet të jetë i barabartë me 0. Atë ndërtojmë përcaktorin. Kuptojmë që këto pllapat që i kemi të mbarë, i bëjmë në formën e vijave të drejta. Do kemi 1, 0, 0, 0, minus 1, 1, 1, 0, 1, 1. Një mënyrë formuar i dialekti për saktori është kjo, 1, e i kemë rrjeshtin dhe shtyrën për mbojë këtu elementi para, një njëshin, dhe shmojmë këtë elementin a një një, dhe pastaj këtë përsaktori që mbejtë e minus një një, një një. Në në njëre një përsaktor rendit të ditë. Barës një në shumë zonë. Për në garipër këtë dhe pojnë në këtë mënyrë, minus një herë një, për shumë zonë, po. Minus një, shumë zinë një, minus përsej një shumë zinë një. Në këta element e kësaj dërë në arest një. Barës një, që shumë zonë, minus një e një dhe minus një, edhe kjo minus një, dhe për fundimit dhe një herë minus dy, një, një, minus dy, që bëjmë minus dy. Minus dy shim, është një numër i dyshëm nga zero. Minus 2 është e ndryshme nga 0. Pra, për saktori i matricës A, saktori i matricës A është e ndryshme nga 0. Kjo do thonte që vektorët A dhe C janë linearisht pavarur. Në tërmeqen se ata janë linearisht pavarur, formojnë një bazë dhe vektore. Ka që pra në lidhje me këtë pështetje.